me thonë drejtën, mu më pëlqejnë shumë këngëtarët, do më thonë tash në treg që janë, për shembull, më pëlqen Ilvana Gjata, më pëlqen Dafina Zeqiri shumë. Pavarësisht që unë nuk e nuk është stili im, se jo unë jam Adeline, kam tjetër stil. Po Dafina, për çat përzgjedhje që e bën, do më thonë i shkon asaj edhe më pëlqen shumë. Kush mund të kush ka tjetër? Mu më pëlqen Armand Rezhepagici asaj kohe dhe i kësaj kohe. Dhe me thonë, është ma shumë, dhe me thonë që është dëshijet e mija, mandej ka pjot për Zotin Lea, se na i herë bashkë kur dënë me i kujtu, nuk të kujtohen në moment. Po dikush që nuk i pëlqen dhe nuk është në preferenca të Adelinës? S'kisha pas qif me, se me thonë, me u bum, me undikjaq, po e mbaj për veti. Se thjesht se cili i bën zgjedhjet e veta, pavarësisht që s'na pëlqejnë neve, unë e vish kisha me thonë që unë e kuptoj skenën, se dhe në bot janë veshit skenike për kanë caktume, nuk jam shumë që, si me thonë, para gjykoj, po me gjitha te ka një herë janë në ekstrem të të prume, edhe thjesht në herë dhe nuk vishën si mbas trupit, më thonë, diçka që me të vërtet ju pështatët, po ajo është vetë një mendimimi, shu që thjesht s'po përmendi, asë këndi. E sa i përket një pjesë marjeje në festival, a e ka në plan? Me thonë drejtën, në gjithë vjetë marë ftesa për festivaleve me qenë pjesë festivaleve. Dhe me thonë, tu fillu prej RTSH, Kangës Magjike, tjere tjere, por që për momentin nuk jem të e pa vetën aty, për shumë arsye, nuk po them që do të jem pjesë kur e festivalve, do të asha në një moment kur unë mendoj që është e përshtashme për mua.